Kthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues të radhë në rubrikën Opinion. Me në studio është zoti Arben Ristani, përshëndetje, mirëserë. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kemi ndjekur sot natyrisht gjithë aksionin e opozitës, bllokimi i rrugëve. Ku shkon ky aksion, i cili opozita thotë se ka nisur? Së pari, aksioni ka nisur dhe cili është shkaku, është varfëria ekstreme dhe është një aksion i përqendruar ke lufta kundër varfërisë. Mori shkas sigurisht nga ngjarjet në Kukës, nga taksa e padrejtë antinjerëzore sidomos për banorët e vendit më të varfër tashmë, jo vetëm Shqipëri, por në gjithë Evropën. Dhe sigurisht duke u përzier kjo me të gjithë gjendjen e vendit, me faktin që kryeministri po bëhet gjithmonë më tepër arbitrar dhe po shkon drejt diktaturës apo drejt në fakt drejt privatizimit të shtetit, me këto modelet e reja të Erdoganit apo të Putinit. E them këtë sepse tashmë kemi një polici privatizuar, një gjyqësor të privatizuar, apo një drejtësi të privatizuar, apo një prokurori të privatizuar. Një shtet i gjithi në funksion të interesave të kryeministrit, për të mos përsëritur historitë e drogës e tjerë e tjerë. Pra e gjitha kjo ka quar në një revolt të shqiptarëve kundër varfërisë, për cilën opozita e ka për mision, për detyrë që ta pri, ta udhëheq, dhe në funksion të kësaj ishin dhe protestat e sotme, të cilat filluan me këtë bllokim rrugësh, por që jam i bindur se do të vazhdojnë më tutje, sepse njerëzit janë vërtet të revoltuar, do të kemi shumë shpejt probleme me biznesin e vogël, sepse do të për shkak të faturave të VSH-s, për shkak të faturave të rritura pastaj të ujit, të dritave, të gjitha me radhë, ka një revolt në këtë vend që unë besoj se do të përshkallëzohet dhe ne si opozitë do duhet jemi me njerëzit. Se ku dhe se si nuk është thjesht një plan i opozitës, do të varet shumë dhe nga interesat e njerëzve, nga interesat e biznesit apo të kudo ku ka problematika. Opozita nuk ka një plan pas protestës. Nuk është se kemi një plan të opozitës, ne do të shoqërojmë dhe do të mbështesim dhe do të udhëheqim protestat e njerëzve që vuajnë nga kjo qeveri. A jeni të kënaqur me tërheqjen që bëri sot Rama për tarifën? Sigurisht që çdo gjë që shkon në të mirë të njerëzve na kënaq, na gëzon, por unë besoj që janë ashtu siç thuan pak si lot krokodili, se nuk besoj tek sinqeriteti i tij për sa kohë që mban në burg 12 njerëz të pafajshëm, të arrestuar padrejtësisht, ju e ndoqët dhe gjithë farsën që ndodhi me procesin gjyqësor ndaj tyre. Në rast se keni interes, unë mund të flas dhe pak për të, sepse kemi të bëjmë me një proces i cili nisi në mënyrë të palishme, me një rrëmbim të palishëm të tyre. Them rrëmbim sepse një ndalim i lishëm do të ishte pas një urdhër ndalimi nga prokuroria dhe një zbatimi të këtij urdhri nga policia e shtetit, por ajo që ndodhi ishte që pa një dokumentacion të tillë, pa një procedurë ligjore të tillë, ata vajtën dhe u rrëmbyen në mes të natës, si tashmë gjithë publiku e di, dhe si avokati i popullit e ka konfirmuar nëpërmjet inspektorëve të tij që i ka dërguar në rajonet e policisë ku këta mbaheshin dhe ku vërtetoi që mbaheshin pa një procedurë të rregullt ligjore, pa urdhrat e ndalimit. Vazhdoi me një shkelje tjetër ligjore, në kundërshtim me ligjin, gjyqi nuk u bë atje ku duhet të bëhej në gjykatën e Kukësit, por u zhvillua në Tiranë, për të vazhduar më tej me një rrethim policor i cili shërbente si presion ndaj gjykatës, me një kapje që edhe bashkëshortja e një drejtuesi të policisë ishte zgjedhur pikërisht për të gjykuar një çështje të tillë. Pra një shtet policor në të gjitha krahët për të bërë një seancë gjyqësore me dyer të mbyllura siç tentuan ta bënin dhe për të ardhur tek një vendim i cili për mua si specialist ka këtë problematik që në rast se ishin të arrestuar 24 veta apo të ndaluar 24 veta, ndaj 11 prej tyre u dha mas
arresti, ndërsa pjesa tjetër detyrim paraqitje dhe arrest në shtëpi. Po të shikosh ndarjen se do të thuash pse ky arrest në burg dhe pse ky tjetri lirohet, do të bësh diferencën midis veprimeve që kanë kryer. Merrni dhe shikoni se mund ta investigoni si gazetar që nuk ka një diferencë që në kërkesën e prokurisë se pse diferencohet njëri nga tjetri, nuk janë paraqitur prova që të provojnë se ç'veprime veprime ka kryer njëri apo tjetri dhe që të bënin pastaj një vendim gjyqësor të ligjshëm, të rregullt, që të binte edhe njerëzit se pse merreshin masa të tilla. Pra, e gjitha kjo krijon patjetër një shqetësim në shoqërinë shqiptare, pikërisht për faktin që Rama ka privatizuar prokurorin, ka privatizuar policinë dhe po shkon me shpejtësi drejt shembujve të tillë si Erdogani apo Putini. Se tani këto janë gjëra që kanë ndodhur në sy të gjithëve, të gjithë i kemi parë, edhe secili ka opinionin e vet për këtë ngjarje. Unë ju pyeta për aksionin e opozitës. Opozita lëshoi deklarata të forta të tipit tashmë politika ka mbaruar, fjalën e merr populli, apo të nisim mosbindjen civile. Ka një ide të qartë opozita se çfarë hapash do të ndjeki dhe ku do ta çojnë këto hapa, do shoqërohet kjo me hapa konsekuent ose koherent me këtë qëndrim, do të shkojmë tek ajo që thoshte dikur Berisha dhe që vazhdon të thotë që djegja e mandateve për shembull do të ishte një hap koherent, kurse nga opozita sot ne pam kërkesë për ta shtyrë seancën ora 6 me që ne jemi në protestë deri në orën 1. Si do të shkojë? Ku do të shkojë opozita? E rëndësishme është njëherë që biem dakord të gjithë për faktin që ka vend për protestë, ka arsye për protestë. Po atë Ramsram dakord, protesta u bë, nisin Kukës, s'na pyeti njëri fare neve. Jo, është tashmë tani çdo bëj opozita politike. Mos më kaloni prapë tek protesta. Pyetja ime shumë konkrete. Fakti është që gjithë opinioni publik ka rënë dakord me faktin që protesta e Kukësit ishte një protestë e ligjshme, që ata njerëz ishin brenda legitimitetit të plotë të tyre për ta bërë një gjë të tillë. Të gjithë biem dakord që roli vetëm i opozitës dhe roli parësor dhe kryesor i opozitës është pikërisht të drejtojë, konturojë, të përkrahi protesta të tilla qytetare dhe sigurisht që ne do ta bëjmë, ne ndjejmë që ka terren, ka vend për protestë dhe sigurisht që do të jemi në ballë. Se si do t'i përshkallëzojmë më pas protestat, apo se si do të përshkallëzojmë më pas aksionin opozitar, deri në ç'nivel do të shkojmë, janë të gjitha opsionet të hapura deri tek sigurisht dhe djegja e mandateve. Kryetari Basha ka artikuluar të fundit, ka artikuluar mosbindjen civile. Mosbindja civile në thelb, po ta analizosh megjithëse është një manual i tërë që ka të bëjë me veprimet që përbëjnë një protestë, një mosbindje të tillë, por në thelb ajo ka mosionin e shtetit. Dhe kjo të çon që të gjitha opsionet të jenë të hapura deri tek djegja e mandateve. Do të ketë sërish bllokim rrugësh dhe cila do të jetë marrëdhënia që do ketë Partia Demokratike, opozita në fjalë me kuvendin. Me vendin me kuvendin. Cili do të jetë raporti? Atëherë janë për të vendosur, nuk ka një vendim të marrë në këto momente. Sot tashi që neve jemi këtu, pak minuta më vonë, ka një mbledhje të opozitës së bashkuar që do të vendosi për hapat në vazhdim. Nuk mund t'ju them sepse praktikisht nuk e di tani në këtë moment, por që di me siguri që lufta opozitare do të vijë duke u përshkallëzuar. E qartë, por është e paqartë opozita akoma se çfarë do të bëjë. Jo, s'është punë e paqartë. Ne do t'i përgjigjemi momenteve të caktuara, sepse ditët këtu janë me lajme të reja, me ndodhi të reja. Kështu që jemi duke ndjekur situatën në mënyrë koherente, prandaj u thash, u bë kjo protestë, do të ketë një mbledhje sot të opozitës bashkuar, do të vendosin për hapat më të tej. Po që kaq mund ndaj me publikun në këtë moment. Vetëm pak ditë më parë, opozita e bashkuar deklaroi që nuk do të ndërmerrte aksione publike derisa Shqipëria të kishte një përgjigje për çeljen e negociatave. Ky qëndrim ka ndryshuar tashmë apo ndodhi vetëm si shkak pasojë i asaj që ndodhi të Kukësit? Nuk ka patur një vendimmarrje për të thënë që nuk do të bëjmë asnjë veprim deri në këtë moment. Sepse ju thash, me këtë qeveri të papërgjegjshme që kemi dhe me këtë situatë kaq të rrezikshme, kaq eksploduese që po zhvillohet, do të bëjmë protesta derisa jo, nuk ka patur, nuk është deklaruar që ka një vendimmarrje të tillë. Sigurisht që
kemi qenë të hapur dhe të përgjegjshëm për të dhënë gjithë një mesën e duhur që Shqipëria të ecte në mënyrë normale drejt rrugës së integrimit plot evropian, por për fatkeqësinë tonë kemi të kryeministër që kemi që nuk na i kursen të gjitha këto të këqija njëra pas tjetrës. Si do ta komentonit deklaratën që ka bërë Fleckenstein? Për Që nëse në vendin e tij do të bllokoheshin në rrugët, njerëzit do ta vrisin atë. Unë mund t'ju them që në Francë, pikërisht për taksat, besoj keni ndjekur dhe pamjet që ka botuar media, janë bërë demonstrata akoma dhe më të forta se këto në Shqipëri dhe nuk kanë vrarë askënd nga drejtuesit e shtetit atje. Përkundrazi janë demonstrime të ligjshme, të zakonshme ndodhin kudo, madje një popull i civilizuar këtë bën. Ngrihet fort kundër të tilla padrejtësive. Sa më shumë ta ulesh kokën, aq më keq është. Që të ketë protesta të vazhdueshme? Do të ketë protesta të vazhdueshme në mënyrë absolute, thjesht nuk mund t'ju them grafikun dhe se si, sepse janë në proces të vendimarrjes tyre. Ne nuk e kishim parashikuar që Rama do të bënte këtë punë që bëri me Kuksin, ashtu sikurse nuk mund të parashikojmë se Gomarlëqi do të bëjë në ditët që do vinë, sepse është e sigurt që çdo ditë që kalon do të bëjë nga një, por që jemi të prirur të marrim masat e duhura për t'i dalë para këtyre fenomeneve. E qartë. Partia Demokratike është përpara kongresit të saj, ku pritej që të ndodhte edhe një përballje, si thuash, edhe e mendimeve kritike që ka brenda partisë në lidhje me leadershipin dhe mënyrën se si duhet të drejtohet dhe të funksionojë së brendshme Partia Demokratike. Kjo situatë e acaruar politike së jashtme e penalizon mundësinë e dialogut brendshëm? Jo, nuk ka të bëjë me dialogun e brendshëm, sepse për definicionin, për qëllimin e saj, për mënyrën se si është ndërtuar Partia Demokratike, debati i brendshëm ka qenë, është dhe do të vazhdojë të jetë, është vetëm i shëndetshëm dhe mirë i bën zhvillimit demokratik brenda Partisë Demokratike. Ngjarje të tilla na vënë në vështirësi, sepse edhe tek ne të riqet vëmendja, do të kishim pasur më shumë vëmendje në përgatitjen e kongresit, në ato punë që duhen për pjesën organizative, për të bërë një kongres që tjetë sa më i mirë, por që sigurisht kjo nuk dëmton shumë në këtë, dhe nuk ka të bëjë me debatin e brendshëm. Domethënë thjesht na vënë pjesë organizative e kongresit, na vënë çik në vështirësi për të, domethënë sekretarin organizativ, po themi, apo sekretariatet brenda që merren me organizimin e punës. Se zakonisht kur ka një betejë të ashpër të jashtme, tentohet që të ulen zërat e brendshëm. Kongresi do të jetë i hapur, sigurisht dhe për media, njerëzit janë të lirë, ata që do të kenë mendimin e tyre kritik tashmë e kanë të konsoliduar dhe për mua sa më i fortë të bëhet aq më i shëndetshëm është për Partinë Demokratike. Nga ana tjetër unë besoj që si kritikët brenda Partisë Demokratike, si pjesa tjetër jemi të gjithë interesuar ta mbajmë fokusin ke Edi Rama dhe ke hallet e vendit, sepse kështu besojmë ne se i shërbejmë më mirë. A rrezikon integrimin kjo çështje? Nuk besoj. Për mua integrimin e rrezikon më tepër fakti që nuk arrestohet Tahiri, që nuk ka drejtësi në këtë vend, që oligarkët kanë pjesën e tyre në mënyrën se si po e drejtojnë këtë vend, nga fakti që ju keni raportet të Bankës Botërore apo të Fondit Monetar Ndërkombëtar apo të institucioneve tjera të Bashkimit Evropian për mënyrën se si po zhvillohet ekonomia në këtë vend. Integrimin e rrezikojnë sigurisht numri i lartë i emigracionit, mos administrimi i mirë i kufive, mungesa e drejtësisë, siç thash aty është edhe thelbi në përgjithësi, çështjet e drogës. Këto janë ato që rrezikojnë integrimin evropian, sesa lufta e brendshme politike, e cila dhe në vendet e tjera të zhvilluara evropiane është pak a shumë po njësoj, kudo pikpamjet e njërit krahun tjetër janë në ballafaqim dhe në përplasje, por ato që rrezikojnë janë pikërisht droga, krimi, drejtësia, këto janë problemet
kanë të bëjnë me rrezikimin e integrimit evropian. Vjedhja e zgjedhjeve, këto janë problemet reale. Çfarë prisni ju që të ndodhë, zoti Ristani? U thatë Partia Demokratike do të presë për të parë si do reagojnë qytetarët, ashtu dhe ne do të veprojmë, opozita tha do ta shoqëroj ose do ta drejtoj zemrimin e njerëzve, megjithëse shoqërinë dhe drejtimi janë dy koncepte që ndryshojnë nga njëri tjetri. Apo jo, po ju çfarë prisni? Nëse nuk keni një plan dhe jeni duke parë se çfarë do ndodhi, parashikoni diçka që do ndodhi? Ju thash që unë besoj që zemrimi dhe revolta brenda tek njerëzit është në rritje. Ka pasur një strategji shumë të hollë në fakt. Po si do të bëni ju që kjo zemrim kanalizohet drejt opozitës? Çfarë dikton edhe aksionin opozitar. Ka pat një strategji të mirëfillt nga Rama me të vetët për ta ngordhur nervin e protestës tek populli. Domethënë në mënyrë që ta sundosh më mirë dhe ta rrjepësh më mirë, duhet ta varfrosh më shumë dhe ta mbash me dru që të mos ngrihet. Ka qenë leksion i marrë që nga periudha e diktaturës. Varfroje, mbaje me dhunë dhe detyrimisht njerëzit tulaten, s'kan nerv për protest. Dhe këtë praktikë ata e kanë ndjekur me shumë studim, e kanë studiuar dhe e kanë përpunuar dhe e kanë zbatuar, duke përhapur varfrinë në gjithë vendin dhe duke mbajtur me polici që ta dhunojnë. Kjo e ka ngorur për hir të vërtetë pak nervin e protestës, sepse duhet kishte më shumë reagim qytetar, nuk veprojnë për shembull ky vend s'ka sindikata, nuk vepron shoqëria civile, ka shumë problematika të tilla. S'ka pasur sindikata gjithë vitet. Dakord, por se ka penguar protestën që tjetër, ka shumë kritik, si thonë opozita e cila nuk frymëzon protesta. Dhe shoqëria civile nuk e ka bërë punën e saj dhe kjo prandaj ka ngelur e gjitha tek opozita. Pse nuk e ka bërë? Shoqëria civile ka nisur shumë gjëra që pastaj Partia Demokratike ka shkuar nga pas dhe bile është përzon nga sheshet se ka qenë shoqëria civile përpara atë. Atëherë përzimi nga sheshet as nuk diskutohet fare që nuk është pjesë e pranë kimike për të mbrojtur parkun, kundër ndërtimeve, kundër centraleve, kundër importit, plerave, kanë qenë kemi përzën kërkënd, por ata ju kanë përzën juve, jo ju ata. Se ata kanë qenë përpara, po them. Nuk është problemi me të përzën në këtë mes. Jo, po nuk e kisha fare aty ke përzën. Çështja është që nuk ka një reagim, ka një shoqëri civile, madje edhe të atrofizuar dhe të blerë nga Rama, ashtu sikurse ka dhe një media, pavarësisht se ngre ul kazan nga mjezin dark, po ka dhe një media të sunduar nga interesat dhe të diktuar nga pushteti. Dhe e gjitha kjo e bën vërtet të vështirë ngritjen e njerëzve, por që shqyr zoti ka opozitë dhe do të ketë opozitë dhe jemi ne këtu për ta stimuluar, për ta drejtuar, për ta konturuar, për ta drejtuar dhe për ta ngritur protestën e njerëzve. Kështu që planet as kanë munguar, as do të mungojnë, por sigurisht jemi detyruar të ndjekim mënyrën se si zhvillohen ngjarjet, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë tij. Do të protestoni edhe për taksat e tjera? Patjetër, nuk edhe protesta e sotme, gjithë retorika e drejtuesve apo atyre që kanë marrë fjalën në protest, ka qenë që nuk po protestonin vetëm për taksën e kuksit, po protestojmë për të gjitha për varfërinë në tërësi, e cila ka në vetvete si taksat, si drejtimin e keq të vendit, si mungesën e zhvillimit në këtë vend, sepse keni parasysh që për gjithë kohën që kanë drejtuar socialistët investimet huaja s'ka ky vend, taksat më të larta në rajon, papunësinë më të madhe në rajon, varfërinë rrjedhimisht më të madhe në rajon, drejtësinë me probleme, një vend me drogë, etj, që të mos e përsëris të gjithë retorikën, kështu që janë të gjitha këto që bëjnë kauzën e madhe të opozitës për luftën kundër varfërisë. Zoti Ristani, faleminderit që ishim në studio. Faleminderit dhe juve që ma krijoni mundësinë për të biseduar për këtë çështje. Faleminderit. Faleminderit dhe ju të nderuar shikuesi, na ndoqët drejt për së drejti, shkëputemi tani për pak publicitet. Vjen Sport News me Ina Qirio, shikim të këndshëm.